sa po është stabilizuar situata, ka një orë gjysë është një luftë e vërtetë për të menaxhuar, të marrë kontroll situatën e zjarrit. Mendoj se tani nuk ka ndonjë rrezik. Jam i gëzuar që nuk patëm probleme edhe dëme në njerëz, pa dëme materiale. Gjithë situata ka qenë shumë e rëndë. Mendoj që të gjitha strukturat e shtetit, dhe falenderoj të gjithë zjarfisëve të Lezhës, të Shkodrës, të Marxismave, nga Odesë, kanë ardhur nga Ulqini, nga Tivati, të gjithë për të gjithë sot. I falenderoj shumë, kanë qenë pjesë e kësaj të, por duhet të theksoj. Kjo situatë këtu, kur zjarfikset nuk kishin mundësi të futeshin, kur gjithë kjo katrahu urbanistike e zonës, mendoj se ka qenë një shqetësim i madh. Duhet mendoj seriozisht se si duhet kujdesemi nga këto situata jashtëzakonshme. Tani kemi akoma punë për të pastruar situatën dhe për të bënë në kontroll gjithë këtë hapësirë të madhe të jashtëzakonshme që është bërë. Por lajmi i mirë është se pas domi njerëz që tashi situata e zjarrit është nën kontroll. Por fatkeqësi janë disa banesa të djegura. Do të ketë një plan të dytë masash për këto familje, janë një numër i madh. Patjetër do ta shqyrtojmë të gjithë që sipas ditë rregullave të gjithë grupet e vlerësimit do të vinë terren, sigurisht do të ndiqet edhe problemi që ka ndodhur në këtë rast. Mendoj se të gjithë instancat janë të organizuara dhe gatshme për këtë situatë. Jam i kënaqur të them që organizimi ka qenë relativisht i mirë dhe i koordinuim shumë i mirë që ka bërë të mundur marrin kontroll shpejt, relativisht shpejt situatës, pavarësisht të zjarrit me përmasat jashtëzakonshme, besoj s'ka pasur një herë Shkodër një sasi një rrezik aq të madh.